Era? Nu mi-e pesoară în cer să zac eu, doar să devină ne tehnologie. În cioc să se mundur, devină ne tehnologie și devină sectorul turism. Tipul și ajută tot ce urmă. Atero pe zem ce pot i gabinul mult mal, în cioc să fie diferent. Se vzede ne sot în turism, ce în mod zimă, nici nu vine de mieră. Kur një prasë që këtu, përveç shpagës, kini akomodimi, kini ushimi, në më dhe që e ushimi, dhe nuk besë se vijat, që ose ne të vijmi e pasë në thjeshtë, nuk besë se të vijmi një vendimi në shtetë sakë. Për posë të zjatër, edhe jemi e falenderoj shumë, shpresoj që ju, që ose t'i kush se pashtë të kosë që qeshtë pa këtu, dhe nuk mëse kjetë me në mërdikë, gjërëvëndinja dhe në vendin tjallë vëshëndër fjallë. Dhe jemi sigur që pas në nëmi ti takimi nuk dhe të dhajisht të mëndimit.